Bismillahirrahmanirrahim. Duke parë rjedhën e begat të këtij lumi, për cilin lutem që Allah Azza wa Jell ta bëjë të begat për këtë tokë dhe kudo që ai rjedh. Në kujtohet dita e gjykimit, pejgamberi alayhi salatu wasalam pyetet se si do të njohë besimtarët në ditën e gjykimit, dhe ai thotë nga gjurmët e abdesit. Ai thotë se gjymtyrët që janë prek nga uji i abdesit në ditën e gjykimit do të çnrisin nur dhe ashtu do të njohë besimtarët e ti në të përtejmen. Subhanallah, vetëm të nalëmi paksa dhe të mendojmë se si feja islame e ka eduku besimtarin, e ka eduku muslimanin që t'jetoj pastër, të ushqehet pastër, të punoj pastër, të veproj pastër. E ka ba pastërtin gjysmen e besimit. Na ka udhëzu që për çdo namaz të marrim abdes, pra të lajmë ftyrën, të lajmë krahët, të pastrojmë gojen, hunën, pastrojmë kokën, kamt, subhanallah, është një argument i jashtëzakonshëm që na nxit për të jetuar me dinjitet dhe krenari dhe se e përtejmja fitohet nëpërmjet pastërtisë. Allahu ju dashur.